Zeren, amma ce vrea. Assalamu alaikum, amma. Kamu nësën? E që prosroj dhjo në ato ma, tele ma të rrugër ujtë në asbe. Dhe në të kjuta ka qilo. E ato në qukta këtë umi. Nasi në mëtë gjamaj, gjabe e ashbe. Kojta ma i bedo për gjamaj. Sono bajda se na, hede i kawajte kawajte bëmura uja, kaj e loja, nërte parna. Assalamu alaikum, kalamba. Coffee hape? 2 minute.